Dakor, do të kemi mundësi besë ta diskutojmë dhe ta komentojmë edhe të hënën propose të dielën e cila do të marë po ashtu vëmëndje. Ndalemi pak të kjava që po mbyllim. Altin Dumani, kreu i SPAK për balë politikës, politikanëve me mesaje jo pak të rëndësishma, apo edhe me raportimin vjetor që bëri ku përfshije policia, sistemi bankar, politika, deputeti, zyrtarë, etjerë, etjerë, një jetim pasuror që nisë për Erion Veliajn, Gazmend Bardhi, po ashtu sot në SPAK, çfarë po ndodhë, se duket e pashmangshme kjo lidhja SPAK-politik, drejtësi politik? Ne patëm shumë deputet që morën fjallën dhe të përgëzonin punën e SPAK-ut në Komisionin e Përbashkët të Ligjeve dhe Sigurisë të Kuvendit që në fakt binte në sy dhe për një element tjetër, kishte jo pak deputet në atë sallë, në atë mbledhje që ishin në konflikt interesi, sepse ishin persona o zyrtarisht nën hetim ose praktikisht nën hetim nga edhe hetim pasuror në disa raste të nisur nga prokuroria e posaçme, kështu që duke qartë që kishim ligjvënës se ishin në konflikt interesi me personin të cilin kishin thirrur për të dëgjuar dhe për të kërkuar llogari deri diku, sepse për te i këtij raportimi pranë kuvendit, pritet që kuvendit të miratoj, le themi dhe disa porosi, mund t'i quajmë kështu nëse dëshiron, me drejtuar institucionit dhe t'i lërë disa detyra për vitin e ardhshëm, dhe ndaj më bënte mjaft kurios kjo elementi i konfliktit interesit që vetë deputetët kishin me personin të cilin lavdronin për punën e kryer gjatë këtyre muajve dhe viteve.